folëm për kafeinën, po për alkoolin, intolerancat të tjera, po, sigurisht. Alkoli ka një gjë që edhe në rast se nuk je intolerant ose I bindjeshëm dhe alkoolit, alkoli ul pragun e çdo gjëje tjetër. Që thotë që në moment që ti ke konsumuar alkol, ti bëhesh më I ekspozuar ndaj efekteve të gjitha ushqimeve të tjera që mund të jenë të dëmshme për ty. E njëjta gjë ndodh për persona të cilat e kanë qejf të pinë një gotë verë, të pinë një birë, që të jetë e përditshme kjo gjë, po edhe nëse është më e rrallë, ato mund të mbi reagojnë ndaj një konsumi të një doze normale alkooli, duke I dhënë probleme organizmit të tyre. Kështu që njohja me këtë informacion I ndihmon ato të menaxhojnë edhe konsumin ditor, javor, po edhe mbase edhe ta eliminojnë fare një alkol të caktuar, verën ose birrën ose alkolet e me ngjyrë pastaj që janë